Përshëndetje të dashur miq, mirëserdhët në A2 Business, unë jam Aurora Sulçe. Pas lançimit me bujë të fiskalizimit, procesit që do ndryshoj tërësisht sistemin e deklarimit të biznesit dhe që do të bëhet funksional nga 1 prilli, qeveria ka nxjerrë edhe gjobat për ata që nuk do ta zbatojnë. Projekt ligj i gjobave është dorëzuar tashmë në kuvend dhe pritet të miratohet pas diskutimeve në komisionet parlamentare. Për bizneset, vlera e gjobës do të jetë progresive në bazë të xhiros së tyre. Kështu, do të variojnë gjobat nga 50.000 lek për biznesin e vogël, në 100.000 lek për biznesin e regjistruar në skemën e TVSH-s dhe tatimit të thjeshtuar mbi fitimin dhe deri në 150.000 lek për bizneset e mëdha. Por ku rrezikojnë tatim paguesit që të marrin gjob? Ndjekim materialin. Kush nuk do të respektoj fiskalizimin do të ndëshkohet me gjob nga tatimet. Ministria Financave ka paraqitur në kuvend ndryshimet ligjore që përcaktojnë masat administrative që përfshin biznesin, furnitorët, kompanitë e softuerit, por edhe konsumatorët. Çdo individ që nuk merr faturën tatimore dhe nuk ja tregon atë punonjësit tatimor, do të ndëshkohet me një gjob prej 2.000 lekësh. Për bizneset, vlera e gjobës do të jetë progresive në bazë të xhiros. Kështu, gjobat do të variojnë nga 50.000 lekë për biznesin e vogël, në 100.000 lekë për bizneset e regjistruara për TVSH dhe tatimin e thjeshtuar për fitimin, dhe deri në 150.000 lekë për bizneset e mëdha. Këto gjoba vlen për mungesën e pajisjeve fiskale, mos lëshimin e faturës elektronike, mos lëshimin e kuponit, mos printimin e faturës, mungesën e faturave shoqëruese për lëvizjet e mallrave, si edhe përmbajtjen e parasë fizike mbi limitin e arkës. Për përsëritjen e shkeljeve të mësipërme, vlera gjobës do të dyfishohet deri në bllokimin e aktivitetit dhe në ndjekje penale nëse kapet mbi 3 herë në shkelje. Qeveria synon që nëpërmjet fiskalizimit të mbledh më shumë të ardhura. Ministri i Financave Anila Denaj jep një shifër prej 2 miliard lek më shumë në arkën e shtetit vitin e ardhshëm, teksa të ardhurat e parashikuara në buxhetin 2020 do të kenë një rritje të ulët me vetëm 3.2% kundrejt njëjtës periudhë të një viti më parë. Në fakt, kjo nërmëritje është me ulët edhe se rritja ekonomike planifikuar për këtë periudhë në 4.1%. Kjo do të thotë se impakti fiskalizimit të paktën deri në këto momente shihet me rezerva. Ndikim deklaratën e ministres Denaj në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Nuk mendoj që efekti fiskalizimit do t'jave me njëherë efekt vitin që vjen, mendojmë që kjo efekt në vlera monetare do t'jetë e 2 miliardshi, duke presupozuar që ajo do të shkoj dhe do të rritet në atë efekt që kemi përmëndur në filim, kur kemi lançuar projektin të pak të 9.2 dhe në 9.5% të PPB-s si efekt që vjen nga fiskalizimit. Por për vitin që vjen, kjo do t'jetë një efekt 2 miliard lek, duke menduar që sigurisht një proces ka qërënsishëm kërkon një kohë për bizneset për të adoptuar dhe këtë në projektin që besoj sot është duke ardhur tek ju, një kohë për 6 muajsh ne kemi anonsuar që do ta marrim si fazë tranzitore. Procesi fiskalizimit pritet të hyjë në fuqi nga 1 prilli për të gjitha bizneset, por padyshim ka ende paqartësi për mënyrën se si do të funksionojë, por mbi të gjitha dhe për kostot që do të paguajnë bizneset. Në fakt, Ministria e Financave ishte deklaruar që në fund shtatori do të bënte publike të gjitha kostot që do të paguante çdo tatim pagues për adaptimin me një sistem të tillë. Kujtojmë që deri më tani dhe vazhdon në fakt të jetë funksional sistemi i deklarimit të xhiros për gjitha faturave nëpërmjet kasave fiskale. Por Ministria e Financave, edhe pse tha afatin, në fundin e shtatorit ende nuk ka bërë publike se sa do t'i kushtoj i gjithë për sistemi i ri me software bizneseve, por ka pranuar që kjo do të ketë një kosto financiare. Për të folur pikërisht mbi këto rezerva, mbi faktin që pse qeveria propozon fiskalizimin, kush janë impakti në buxhet real, por nga ana tjetër a do të ketë edhe një risk për biznesin, unë kam ftuar në studio Artur Pavajani, ish drejtorin e përgjithshëm të tatimeve. Mirëserdhë. Mirëserdhë, faleminderit. Pse qeveria propozon fiskalizimin? Si e ke parë të nismë të re? Unë jam njohur fakt me dokumentat e prokurimit të këtij procesi dhe kam parë edhe termat e referencës dhe ofertën e palës që është implementuese. 15 milionë euro procesi i gjithë. Po 5 milionë, por nuk po i përjashtojmë gjithë vlerat, do të merrim me thelpsor, mos merrim me shifra sepse nuk e dim sa 15 milionë janë, por nuk e dim sa mund shkojë. Mund vëjë edhe më shumë? Po nuk e, mos ngelim strikë shifrat, se nuk e dim, thjesht nuk e dim, domethënë, në fund fare do të shohim në proces sa do shkojë. Pa që është si vlerë fillestare, që është prokuror 5 milion, por pyetja e parë është pse u bë kjo, pse u mor kjo iniciativë, pse u bë ndryshim, pse u ndërmor kjo ndryshim.
dhe çpatëm me çpatëm tërësi neve të tërë me sistemin aktual të tasave. Në fakt ti duke edhe në punën tënde në tatime ti ke qenë në terren dhe ke parë dhe ke njohur edhe sistemet softuar dhe mund ta bësh një dallim se ku çalon ky sistem që është dhe çfarë mirë do sjellë ai dhe pse nuk u bën përpara fiskalizimit, po u bën kasat dhe më vonë. Ai sa ke mundur, kuptohet që kemi pasur që na ka rënë dorë nga komentet e në thonjzat kritikave që ka bërë edhe pala zbatuese krahate. Ka ngritur edhe hipoteza që besoj se janë tërësisht të eliminueshme që nuk është nevojë të bëjmë gjithë investim kur mund të riparojmë diçka të vogël, kuptohet. Por nuk është nevojë të bëjmë një shtëpi të re kur mund të riparojmë shtëpinë që kemi ekzistuese, të paguajmë dy fishin e Kosovës. Pra aty kemi parë gjëra çuditshme që thuhet që ato kanë dyshim në zbatimin e projektit të ri që e filloi me dyshim, që kanë dyshim në nxjerrjen e akteve ligjore dhe nënligjore zbatimit të këtij procesi që ja ne i kemi vënë në fakt ishte tek pjesa në fakt edhe ne kemi materialet e tenderit, janë ndryshimet ligjore sepse këto janë pikërisht marrë nga pala që ka publikuar edhe Aksha që ka prezantuar edhe pala zbatuese. Pra, qeveria tashmë duhet i kishte nxjerrë të gjitha aktet ligjore dhe nënligjore që do të shoqëronin fiskalizimin. Gjë që nuk ka ndodhur. Çdo gjë ka pikpyetje nga këto. Ju keni nxjerrë me të vërtetë, domethënë ato bilej vetë pala ofruese shërbimit i kanë nxjerrë këto, që është treguar transparente pak me këto. Po këto vend dyshim gjithë punën e financave shqiptare, po ti shohim këto. Domethënë që ato nuk janë vend dyshim aftësinë e kapacitetit administrativ të drejtimit financiar shqiptar. Analiza dhe dizajni i sistemit, përshtatja kasave me sistemin, kostoj lartë për bizneset dhe përvoja personelit. Ne po merrem vetëm me këtë, kostoj lartë për bizneset. Mund të intereson fare, qeveria është zonja veti përgjigjet pjesës së para. Shumë mirë qeveria mund thotë që ne nuk kemi ndjenjë të nxjerrë me akte ligjore në ligjore. Por në momentin që duhet nuk i kanë nxjerrë automatikisht, a rizikon kjo fiskalizimin gjithë procesin? Është shumë rrapa procesi, mendoj, sepse kemi një draft të ligj, akoma nuk kemi një ligj, dhe po të jesh e vëmendshme, është hera e parë që një projekt i tillë ligjor në çdo nen i atribon ministri i financave të nxjerrë udhëzim. Domethënë do bëhet një mishmash i vërtet në zbatim që dhe s'do ketë kohë që të përshtatet biznesi. Janë fuqive mbi natyrshme ndoshta për zbatimin, nuk e dim se si mund dalë, por un shoh një element kosto lart për bizneset. Ky ka me drejtë, un flas përfaqësuesi i biznesit për kostot e larta të biznesit. Absolutisht nuk ka një transparencë se sa do jetë kosto e biznesit për këtë proces të fiskalizimit që quhet. Pra thjesht në komunikimin që kemi pasur me kompanitë aktuale që merren menaxhimin edhe me që kanë bërë dhe dizajnimin e sistemit aktual ekzistues akoma të Nexus që kemi të kasave dhe ato janë të bindur që procesi do të nxjerrë jashtë lojë të gjitha pajisjet fiskale që kemi. Pra të gjitha pajisjet fiskale për cilat është shpenzuar, qoftë nga shteti, nga taksa paguesi shqiptar, qoftë nga biznesi, nga taksa paguesit, po të jemi koherent ose të jemi në të bëjmë një kujtesë, një rrezik kujtesës tonë, në 2010-2011, diçka e tillë, kur filloi procesi i fiskalizimit për herë të parë, pajisje fiskale, pothuajse të gjithë biznesi i vogël u përjashtua nga pagesa e pajisje fiskale e kasave, por me kusht që të u lirua nga tatimi i theshtuar me fitimin. Pra ju hoq tatimi, pra isa ishte vlera e kasës. Pra ishte një kontributi të shoqërisë bile për të fiskalizuar Shqipërinë. Nuk ishte vetëm i biznesit vogël, i cili mori një kasë, në fakt nuk e pagoi se nuk pagoi tatimin, por kjo ishte nkurrisë të gjithë taksa paguese, taksa përfituese shqiptar gjithë. Pra ishin kosto që e pagoi shoqëria shqiptare, jo biznesi vogël, jo qeveria. E paguam ne të gjithë si tatim pagues shqiptar. Tashin nga ana tjetër kjo hidhet poshtë më një herë, gjithë kjo dhe thash edhe herë që kompanitë janë të sigurta që nuk përshtaten këto pajisje fiskale që janë dhe do të ketë aplikacione të reja, do të ketë pajisje suporte të reja, materiale që do të mbështesin këto aplikacione. Do të ketë një procedurë fiskalizimi e cila përsëri do të jetë e personalizuar dhe do të jetë e rënduar nga ana e Kosovës dhe shkurt fare nga llogaritë të përafërta, por me rezervë, kosto e instalimit për çdo biznes është paktën rreth ke 400 euro të luhat, vetëm fillimi i procesit. Tashi kjo është faza e parë e implementimit të pajisjeve të sistemit. Ti hyn pastaj sistemit mbajtjes së sistemit. Do ketë një mbajtje gjatë në VMC në çdo vit, domethënë fillon që tek pra hyn këto ato shpenzime që nuk kanë bërë me investim, por tek shërbime tani. Pra shërbimet totali i këtyre mund të shkojë afërsisht sa 70% 80% e kostos së instalimit. Se fillojnë që tek shpenzimet për internetin që s'kan qenë më parë, ju e dini vetë domethënë sa kushton, varet nga banda që do jepet, nga fuqia, nga zona, nga këto, që janë variueshme.
janë ato të, që do bënë për mbajtjen e softeve, shpenzimet e mbajtjes softe, ato që kanë bënë me defektet që mundohet në rrugës, pra edhe një kosto tjetër, pra edhe kosto mbajtjes i shtohet kësaj kostot. Pse kanë zhjith fiskalizimin? Sepse kishim kasa, në qofë se duhe fiskalizimin mund të këshim bërë që në fillim me softuar. Pse shek të ndryshim? Dhe në qofë se duhe një vlerësim si ekspert, kur nga sistemet është mirë? Në fakt, po, sistemi aktual që kishim ne duhet të rezulton të që ishte i gabuar që të rëzoj, kuptoj. Nuk në rezulton që është i gabuar. A ishte një sistem që ungrin në bihish gjën. Ishte, dhe kishe një informacion që jepet në fund të turni, në fund të 24 orësit, administratës, që mendoj që është i përshtatshëm, i bollshëm, për çdo përdorues të pajisjeve fiskale. Por në fund të ditës ju merrni vesh se sa është gjira totale. Tash ideja është që me këtë sistem të ri që do bëhet, informacioni administrata ka nevojë për informacion jo 24 orësh, por permanent për çdo faturë. Arin do ta përpunoj në kohë reale, sepse shtohet shumë numri deklarimeve. Kjo është absurdi, kjo është absurdi, të mund të jemi sinqertë me taksapagusin shqiptar në rreth parë, ta din që ky informacion në kohë reale i bie që të sjell një fluks faturash në administratën ndërmorë të propozoi rreth 6 milion fatura në 24 orë. Mendoj që në radhë parë nuk ka pse që duhet administratës të morë një informacion i tillë, kaq bilesh frekuent, është jo kaq, por është frekuent i rrjedhshëm për çdo ditë, për çdo ditë 6 milion fatura. Që të marrësh informacion që nuk e çaj bën këtë informacioni, nuk ke mundësi që ta përpunosh këtë informacion. Absolutisht jo, pa që këtu ngre pikpyetjet e ndryshimit të sisteme. Kjo është përsa i takon lëshimit kuponit tatimor. Ndërsa, përsa i takon aspektit të faturës elektronike, që është hapi i dytë, faza e dytë e ligjit, mendoj që iniciativa është për të përgëzuar, ajo që ka bërë me marrëdhënë business-business, jo me marrëdhënë me konsumatorë, sepse është një nisëm që ka dhënë efekte veta edhe në shtetet e Evropës perëndimore. Në shtetet e tjera ka qenë business to business, pra ka qenë një marrëdhënie le të themi ndërmjet dy bizneseve për shkëmbyer deklarime dhe fatura apo ka qenë raport edhe me konsumatorin siç kërkohet të bëhet në Shqipëri. Në pothuajse dy shtete të Bashkimit Evropian, iniciativat që janë marrë janë të viteve të fundit, këto që kanë me fiskalizimin, jo të gjithë shtetet, 28 shtetet anëtare e kanë të implementuar procesin, por shtetet më të përparuara në këtë drejtim përfshirë Italia, Franca, Gjermania që e kanë futur, Kroacia që po zbaton këtu kënave, kryesisht që kanë dhënë theksin tek marrëdhënë business-business, jo me konsumator, absolutisht jo me konsumatorin. Bile po të shofësh dokumentat që kanë nxjerrë qeveria franceze për implementimin në Francë të këtij procesi, procesi shumë i gjatë, ka zgjatur për 5 vjet, domethënë. Më fal, për 4 vjet, që është një dekret presidencial që ka shtrirë, i ka dhënë vistën qeverisë franceze presidenti. Dhe e ka shtirë për 4 faza dhe faza e fundit fare janë ato që do prekin këto marrëdhënie biznes konsumator, që edhe aty nuk e dim akoma dhe ato nuk e kanë caktuar akoma. Por ka filluar vetëm marrëdhënie biznes dhe sipas rëndësisë së biznese. Pra fillim tek bizneset e mëdha me njëri tjetrin, pastaj duke shtrirë, po gjithmonë marrëdhënie biznes jo me konsumatorin. Zoti Papajani, të falenderoj që ishe në Radio Biznes. Faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët. Përpara se të ndajemi, unë ju ftoj të ndiqni grafikën me të dhënat më të fundit nga tregjet në Bashkimin e Nesër. Mirupafshim.